Mjeku infekcionist Tritan Kalo është larguar nga Komiteti Teknik I Ekspertëve. Përmes një statusi në rrjetet sociale, Kalo shpreh se ka dhëndur heqje dhe nga kjo enjte nuk është më antar I kësaj trupe. Mjeku I njohur infekcionist thotë se politika arriti t'i ndajë mjekët, edhe pse në një situatë emergjence globale. Edhe kësaj here politika e bëri të mundur t'i përçajë mjekët në qëndrime dhe në kontributin e tyre, për të përballur me këtë flamë barbotërore, nënvizon Kalo. Mjeku shton se pas largimit të tij, vendi mbosh mund ta zënë kritikët dhe gjithologët që kanë dëshiruar gjithnjë të jenë pjesë e komitetit të ekspertëve.